Gjykata e Beratit rrëzoi padinë LSI-s për deklaratën e kryeministrit Edi Rama në fushatën zgjedhore të vitit 2017 për policinë. Më herët prokuroria e Tiranës nuk pranoi kërkesën e LSI-s. Kjo çështje u ankimua në gjykatën e Beratit. Kjo e fundit e rrëzoi edhe padinë, pasi nuk gjeti shkelje ndaj kryeministrit Edi Rama. Ky vendim solli reagimin e ish-ministrit të LSI, Ylli Manjani, tashmë avokat në këtë çështje. Pas përfundimit të seancës, ai tha se kjo është drejtësia kokulur para kryeministrit. Edi Rama përbën rrezik për zgjedhjet e lira dhe të ndershme në Shqipëri, u shpreh Manjani.